Falenderojmë Allahun Gjallëshanu, krijuesin e gjithësisë. Shëndetit, salavat, selamit, e kërkojmë të dashurit të Allahut dhe të dashurit të Muhammedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Allahu Gjallëshanu në shumë ajete kuranore, në kaptinat ndryshme të Kuranit, kur na fton, na thirr për me vepru mirë, për me bëu punë të hajrit, qoftë në aspektin fizik, qoftë në aspektin material, qoftë në aspektin shpirtëror, për me rujt zemrën, shpirtin për gjanave të cilat e smun zemrën, krejt këto Allahu Gjallëshanu na fton, na thirr që bëni mirë, po shpërblimin shpresoni që me marrë të Allahu Gjallëshanu. Për këtë arsye shumë që Allahu Gjallëshanu në surën Al-Baqara në ajetin 110 wa aqimu s-salata wa atu z-zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Falni namazin të Allahu Gjallëshanu dhe jepni zakatin, çka që bëni prej veprave të mira, keni me gjetë te Zoti. Ndërsa në surën Muzammil, ajetin e fundit të Allahu Gjallëshanu, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khayran wa a'zama ajra. Çka do që bëni për veprave të mira, keni me gjetë te Zoti. Atje synon me marrë shpërblimin. Thot Allahu Gjallëshanu, kjo është mirësia më e mirë. Kjo është puna më e mirë. Kjo është qëllimi më i mirë. Edhe shpërblimi më i madh që mund të marrë insan. Për diçka që jep, kontribon, punon, po e pret prej Allahut mu shpërbly, jo prej njerit. Ajet tjetër Allahu Gjallëshanu thot: "Men dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira." Kush është ai që i jep Zotit hua borx? Po bën pyetje Zotit. Kush është ai? Ka dikush që është në gjendje mi dhon Zotit borx hua? E disa prej shokëve të pejgamberit alayhis salam kur e kanë dëgjuar këtë ajet Kur'anit që ka zbrit, kanë shku me njëherë të pejgamberit sa kanë thonë: "Ja Rasulullah, apo lyp Zoti borx prej neve?" Shko mundsi Zoti me lyp prej neve borx, kur e tina është këtë është malli tina, dhe na jemi malli ti, çdo sa është e tina. Po Zoti po të lyp me hin tregti, po të lyp Zoti me hin biznes me to. Me mall vetin Zoti po të lyp ty, me këshir sa i bujar, me të këshir sa i zemërgjan, me të këshir sa i gatshëm, me mallin që s'është i joti dhe jemi me po tregti. Edhe kur i ka thonë po, për e son për i thëtë shumë vetë, Allahu po lyp borx prej juve. Ka prej sahabëve shumë dhe të pejgamberit që çka kanë pas e kanë dhënë automatikisht. Me pasuri, me shtëpi, me krejt që kanë pas, me kopshte. Krejt që kanë pas e kanë dhënë. I lyp Zoti. Përderisa ai lyp, ai kur thot që ka me ta kompenzu, po thot Allahu Gjallëshanu, kush ma shumë se Zoti e mon fjallë? Kush ma shumë se Allahu e mon premtimin? Përderisa gjuhën njerëz që janë gjendje me besu individëve të ndryshëm, edhe në gjendje me rreziku, këtë ato që kanë kontribu me vite, me dekada, e rrezikojnë me avon dikuj për me aj me zhvillu një biznes, e që ka rrezik shumë të madh me hu, me falimentu edhe me hup edhe këtë, ndërsa nuk janë në gjendje me abesu për Zotin me dhonë diçka i cilja garanton që kam ja kthy. Edhe në këtë dynje, por në ahiret kam ja kthy shumë fishin. Këtu i gjuhën njerëzit që këshyrin me siguru mallin, e sigurojnë dikun që kur te merr prap qatë sa e ka fu, ose nëse e merr diçka ma shumë pak ma shumë merr për sajnë. Mirë po nëse deponon të Allahu Gjallëshanu, nëse jep të ai i cili ta garanton që e ki të rujtën, ta garanton që ka me ta kthy shumë fish, qysh nuk i
besën atina. Mirë po qohet insani me ato që Zoti ja ka dhënë, edhe me dur veta, me logjik, me mene, edhe që vetën shkatrim. Zoti i ka dhënë të mira, mirësi të shumta, ndërsa ato i përdoraj me shkatru vetën. Po thot Allahu në Kur'an: "Wa anfiqu fi sabilillah, wa la tulqu bi aydikum ila at-tahluka." Jepni në rrugë të Zotit. Jepni në rrugë të Zotit. Mirë po mos e çoni veten shkatrim me durët e juve. Mos e shkatroni veten e juve me durët e juve. Zotit ka dhënë të mira ti ato i shfrytëzon për me i dhënë Zotit. Zotit ka dhënë mall ti e shfrytëzon ato me luftu rrugën e hajrit. Zotit ka dhënë mirësi, evlad, familje, këtë ato që ti ka dhënë ama ti i shfrytëzon ato çka Zoti s'është i kënaqur. Ti i shkatron veten me durët tua. Allahu Gjeleshanu në surën Muhammed, ajetin 20, spjegon kur Allahu Gjeleshanu lyp pe i besimtarve që të huaje, e që kjo realisht është të mirën tu, se Zoti s'ka nevojë për kurgjë. Zoti është i pavarur. Kurgjë si bëjmë dobi na nëse kontribuojmë kudo çka do që t'japë. Sa do që të është e madhe. Mirë po Allahu Gjeleshanu po thot: "Ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah." فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل على نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. Thot Allahu Gjeleshanu që ju jeni ata të cilët Zoti kur ju thirr për me kontributikun për hajër, ju bëni tamaqar, ju bëni koprac. Ju bëni tamaqar. Po thot Zoti kush bëhet koprac tamaqar, ai bëhet për veten e vet. Nëse ke bu mirë, ke bu vetën. Nëse e bu tamaqare, ke bu e kisha bu vetën. Po thëtë Zoti është i pasur. Zoti si duhet kur ju jeni fukara. Ju jeni ata që të keni nevojë për të mira. Ju jeni ata që keni nevojë me animu vetës. E përpara, muslimanët kur nuk kanë gjetë të varfën, kur nuk kanë gjetë dikun ku me dhonë që ka pas nevojë, që kanë lypë rrugë ndryshme për me dhonë pasurire vetë, për me dhonë mallin e tyne, që ata me fitu se vapë nesër kur të dalin para Allahu Gjeleshanu dhe të konë vërmi shku se vapë. Nëse ka pas dikun që janë endasak i kanë merë dhe kanë caktu njerëz për me i rujtë dhe më kujdes me ushqy ata se edhe për atë kafshat që ja kanë dhonë edhe hajvanin e kanë ditë që ka se vapë. Kualë që ti kanë shpërzu në ultimet veta, kur janë këthy, kanë kry punën, i kanë shu kualë, kanë saktu dikonin me i mbledh ata dhe me nuk kujdes ata, edhe kanë dhonë pasuni, edhe me ushqy hajvanotit, po edhe punëtor që kanë marë pove ato, e ka di që ato po shpenzojnë në farkur me ka dhonë vakë. Për me fitu se vapë, do të ka zjedhë rrugë ndryshme, për me fitu shpërblimin, qoftë edhe kur desat të imvarë. Dësa pejgamberi a.s. për me në nëzit, edhe me në të tregu që keni kujdes se këtu e keni kohën, sa keni në dynjet me shfrytzu çdo sekundë, çdo mundësi që t'jepet me fitu se vapë, shfrytëzoj. Po thot pejgamberi son do të dalë robi nesër para Allahut ditën e gjykimit. Po thot Allahu ka më marrë pyetje, nuk ka mes Zotit dhe tina. Nuk ka përkthyes, s'ka ndërmjetësues, veç ti me Zotin. Thot do të kqyr robin gjatë tina, nuk shet diçka tjetër përveç ato që ka punu. Do të kqyr të maj, nuk shet diçka tjetër përveç ato që ka punu. Do të kqyr para, thot ka me pa zjarmin e xhenemit. Që është i trishtuar shumë Zotin arruj. E po thot pejgamberi sa më runju këtij zjarmi. Runju këtij zjarmi, qoftë edhe me gjysmë hurme, me një shumë të vogël, me sa do që posedon. Jepe që me i këtij dënimit. Jepe për ditën e gjykimit që ka thonë pejgamberi se është vapë e madhe, është munimi i madh dita e gjykimit. Qëndrimi i dhënies llogarisë është i rarë. Mi po thot pejgamberi sa ai i cili ka dhënë sadak për hir të Allahut xhaleshanu, do të jetë në hijen e sadakës derisa kryet llogaria. Gjenderon s'kan me mujt njerëzit me përballu, por nuk është qare se s'ki ka marrë.
Mirë po ata që kanë dhënë sadak, kanë me qëndru në hiene e sadakës tyre. Në këtë moment, në këtë ditë, ka me pas njerë që kanë me thonë se këtu bojnë gara, krenohen, i nënqmojnë tjetë, i përullin, i poshtrojnë. Pse ju ka dhënë Zoti pasuni, pse ju ka dhënë Zoti diçka të mirë për kësaj dynjaje, edhe mendojnë që këta me këto çka e posedojnë, qelin çdo derë. Mendojnë që këta s'kan kur fat pengesë. Po jo, në ahiret nuk është kështu. Në ahiret nëse se ke shpenzu që ato që ta ka dhënë Zoti, atu ku Zoti ka thirrë dhe është i kënaqur, ki më bo pishman. Ka me thonë, me aghna anni mali, s'm pas ka kry pun pasuria kurgjë. Ka në orë momenti kur ki me thonë, s'm ka kry pasuria kurgjë pun. Për që ata Zoti ta ka dhënë mundësinë, çfarë do që të ka dhënë ty edhe mu me sprovu. Ta ka dhënë emanet. A di çka është emanet? Emaneti nuk është i jot. E ke marrë, ki me kthy, ki me çu dikon. Krejt çka të ka dhënë Zoti është emanet. Se s'ka ekzistuar më herët, as s'ka ekzistuar më disa vjet. Ta ka dhënë emanet me të këqyr çysh po punon. Ku pe shpenzon që kur ti çnisën para Allahut, që shoh shumë në shkëput një drejtu gisit, përveç vetes tonë. Veç veten tonë mundesh me akuzu. Por që ata bojë kujdesshëm, bojë vëmendshëm, këshir me ato që ka dhënë Zoti, qoftë pe i madhe, qoftë pe i shtetës, qoftë pe i diturisë, këtë që ka dhënë Zoti, këshir ku pe çon. Ka thonë pejgamberi sa, s'ka me livrit koma e birit Ademit ditën e gjykimit. S'ka me lëviz. Deri sa të pyetet për 4 gjana, njëna prej tyre an mali. Për pasunie, mollë që ke pas. Ku e ke fitu? Ka e ke fitu? Ka e ke bu këtë mall? Edhe ku e ke shpenzu? Elhamdulillah sot, ja sot ka mundësi njëri me kontribuja ku. Ja sot ka dyrë të harit për me dhonë njëri ja ku. Inshallah Allah gjelëshonu e bjenë në gjendjen, që është e vështirë pa punu na. Mirë po me punu na gjendje sigur këta të parë që s'kan gjithë ku me dhonë. Mirë po sot ka shumë ku me dhonë. Mirë po pak dhojnë ku duhet. Dërsa ku s'duhet shumë shpenzime marmez. Ku s'duhet shpenzime pa i buhe sot heq. Dërsa sot shumë njerëzit kanë ka dhonë Zoti, kanë torra në halkë madhë ku milonë. Mi qune për banka, do është me dhonë dëshmit ku i ke marë, për ka marë të milonë për shpija, rëzik prej hajnave, disa Allah në arrujtë rëzik edhe për vetë familjarve që ja o prejkin mollin. Gjumin si gjumë rahat së ne bujnë. S'ka zdiku me lonë, së është rahat. Ndërsa Zoti po të lypë hua, nuk po t'i lypë mës me t'i këthy. Pra, po t'i lypë hua, po t'i lypë me t'i këthy edhe shumë fishin e sajnë. E po bosh të amaqarë, e nuk po kontribon, i farforme po dhimën për gjennet. Që ta jepi atu ku e ki të garantume. Ato që ka thonë shoki pejgamberi sa Abdullah ibn Mesudi, Allah që t'i knoqë me të, kush dënë me lanë malin, po dhe veprën e mirë, atu ku s'ja prejk hajnë, atu ku nuk e lodhë krytë ape gjonë as për gjonë, atu ku s'ka rëzik për të asë njerë, thët letë e jetë në rrugë Zotit. Letë e jetë në rrugë Zotit, se Allah Gjeleshonu ka mja konë pëzu. E ka në orë momenti kur disa kanë me thonë, Allah Gjeleshonu surën munafikun, po dhe të oju cilë kini besu. Mos të pëngëj pasuria dhe vlad familja për rrugës Zotit. O e më fiku, jetë një be aso që ka Zotit ju ka dhonë. Zotit ta ka dhonë. Ato që për të lypë vetën, po të sprovën. Jetë një be aso që ka Zotit ju ka dhonë, para se me ardë deka, para se me ardë e gjeli. E kur vjen e gjeli ka me pas njerë që ka me thonë, la rabbi, laula e khamteni ila e gjelin qarib, o zot të më kësheronë dhe ta ka fatë. Fa e saddaka, u akum minë salihin, t'jap sadak edhe t'jap për njerëzët mirë, wala ju akhir Allahu nefsen idha gjare e gjeluhu. Zotë nuk jashtu në gjeli, ku t'i vjen dakiki, so, lyka hamë për nuk jashtu Zotë. Po që ta i shodha Allah gjeshona i bërë nësit, me shtuzu keq ka Zotin e i ka dhonë, me shtuzu ku ato është Allah i knoqë. Kejtë këto e trajtoha për shkak se në gjitha gjamiat e Prishtinës e është trajtu kjo temë,
për shkak se Këshilli i Bashkisë Islame të Prishtinës e ka marrë një tokë, një njëri, Allah e nderoft, Allah ja shpërblet, i ka dhënë 4 orë trull për ndërtim një xhamijes afër Hajvaliste Gjykatat ku janë ndërtu. 4 orë i ka falë. Po edhe 6 orë me 4 orë për me ndërtu xhamia dhe me ndërtu shkollë të hifzit, mësimit Kur'anit përmendsh nuk mjafton. Unë jem detyruar si Këshilli i Bashkisë Islame të Prishtinës në mbledh ata 6 orë, 4 i ka dhënë, 6 i ka lyp me i pagu 57.000 euro blenë. E gjitha xhamiat kanë mbledh, unë nuk kom lyp për shkak se ju kemi kërku për një rast që ka qenë një grua smut, nuk kom ndesh me u ngarku do të 2 gjumara me lyp. Kështu që inshallah Allah xhaleshanu ata cilët kontribuojnë kanë mundësi me kontribu, Allah xhaleshanu ja u shpërblet ashtu që ka garantuar. E kur ta shohin ditën e gjykimit kanë me pa që vallahi gjithë secili për njerë pas nuk pas nevojë shumë ma shumë me kontribu. E kullu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum wastaghfiruhu innahu